Den ato me gjarpë në balë, besej që edhe. Gjajtë, pasis përkëtë. Amerikanë e gjithë mojë qiptori, se cilje me morë ka një kofsh, edhe me trajtu që amonet me bo me tonë. E merë Amerikanë e se me tonë, për, e merë edhe në elefontin, Gjermoni, Leonin, Shqiptarit gjatëmi. Edhe, ndolli para juris, tëjnë, hajde, qa bën Amerikan? Dhe elefonti, të valzu, të boskena, avlen. Bravo, edhe, qa ke dit me arrit për një mujë dit. Bjen Gjermoni, me një kofsh tjetër, janë i saj... Kama vështë. Të zbret, mere që to ketë, atë një gjithë shka ketë dryshë, avlen, dhe në qa jena mësu me po. Bravo. Edhe, bjen Shqiptari me gjarpën. Ate merë kjedin i kësi, pa! Yes! Për e të ta kërë gjenjës. Ma falë, pa! Që shë bënë gjorë? Sa? Një që e qenë kryjë? Kobra. Ata së paragon kërë gjorë një, ok? Ko juri gëthë të të nësë pas ka po kërë gjenjë. Ti më shatë. Pa! E i qëpë. Se unë ty të gjoha! E kam së me kërë! I ka ratë me në kohë qërpe! Se unë ty të zgjodha! Më të mire, ndërshoqë! Gjerim, shtë njoni, kërësi do pati ka